po bëj një sqarim, fakt nuk e meritonte, po për treguar se si funksionojnë një pjesë strukturore të shtetit. Kjo është një listë që ka publikuar sot AKEPI me sistemin e Republikës së Shqipërisë, në cilin kërkon një numër portale që brenda 72 orëve të regjistrohen në QKR, kur përmend dhe opinionin, një 7 prej tyre po më thon tani janë portale të regjistruara në Kosovë, në Itali, janë madje portale të Kosovës që japin lajme shqiptare. Që ju kërkojnë aty, është njësoj si të kërkojmë në sot CNN-i të regjistrohet Shqipëri, pse del në i lajmë nga Shqipëria, i kërkojnë opinion.pikali, të cilë ishë regjistruar që në datën 27 nëndorë 2015, me objektin e qartë të veprimtarisë në fushën e medjave, online, botimeve, riprodhimeve, publikimit, me certifikatën e markës dhe me formën se si del dhe koka e portalit. Pra, me të gjitha letrat që kërkon shteti shqiptar që në 2015, në 2017, një tjetër struktur, 2018, 3 vjetë më mbrapa, një tjetër struktur e shtetit shqiptar, AKEPI, kërkon që ne të gjejmë nipti. Nipti është atje ka 3 vjetë, kërkohet online, e gjenë si të duash, kur e bëjnë me një media që ka mundësit sqarohet, madje edhe live, imagino se që i bëjnë një qytetari tjetër. AKEPI e ka quar të letrë. Dhe sot e qojnë e publikojnë, dhe bëjnë live. Natyrisht nuk meritonin asnjë lloj përgjigje, po kjo është për treguar se si mund të funksionojë një strukturë. Është si? Tha kryeministri që do mbyllen edhe nxorën listën e vet. Fushata ishte për të redukuar shpifjen, jo për të shpifur një strukturë.